Pane Praško, on para Prime. A me ndoni që ka më fut një, dy, tre? Jo, ndu të futet dikush. Unë të më kaldu që ti këgja shahiste e fort je. Se malun her devil, her angel. Angel? E kam këtë vetie? Se, kati, kjo më tha mu, qka të qoj ty tha mërbor, tha qënë ditën e parë kam simpatit për ty. Po kërjellin, tha dita, ta 34, ta 34. Tash, të që prajmi erdhë, personit po hetë. Që për bjene dasht më guti, jo më vanu, jo me vëzit në 40, po dasht me vëzit në 120. Erdi, nesër prajmi, nesër garant futet dikush. Edhe unë mendoj se do jetë qunë, edhe unë mendoj se do futen dy. Dy? Unë ashtu mendoj, dy quna. Edhe njëri në profiteroj të gjatë me muskuj. Profesor Pista. A, sa i përket pjesës, sa i përket pjesës trupi. Jo, jo, e imaginoj seriosisht, dhe më thënë njëri ndër ato e imaginoj të jetë i gjatë. Këshu e kam unë të kryu në marit. Ja, bërë s'ka djallë matë mirë se unë në Kosovë, bërë. I gjatë. Nëjse, unë gjithmonë... Kuta gjithë që këtë një të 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 gjithmonë kam qenë për shumë që para se të marrë një vendim, ta shof në përbalje me dikën tjetër që më ka qef, atë person. Dy persona që më kanë qef, ti shof në përbalje, se kush bënë më shumë. Kjo është tanaj që ta rritë edhe, ki qef ti pak me ta rritë haloket? Ka? Prestigjin. Jo, por prestigjin e kam të rritur, nëzus ma rrit prestigjin e gjë. Kur buhen dy konkurent, ta naj... Jo, më du të shaf cili është më i denjë për mu, kush bënë më shumë. Qënë të mendoj për shumë, okej, kjo që e ka... Po kjo o ka ti? Sa e mirë është kjo, besëm. Shpirt më të bardhë, nuk ka se si më konë. Ideja është që kjo, kejtë të është ata dhe qëta, kejtë këta tjertë këto të beqarë, i ka eliminu, veç mu më kalonjë. Juve! Erdi prajmi, profesor. Po, prajmi në bashkina me ndjek njesta. Po, edhe atë që do vi, bashkë do e presim. Po. Ma di ti do e apërsh dorë një pari, do t'ja përparsi, po se je para me jeti. Ishtë kështë të tonë që valëm po, pa. Me katalog të Parisit ose të Londres, dhe të me lytë të nga përskuta për sotë. Unë mendoj se Valon Baba, Valon Baba, mendoj që sa hape mjë syt ka për ta gjetë atë përson. Një mashkëll si une. Ka për ta gjetë, ma e mëndë, sa hape mjë syt, mos tëm që e ka gjetë.